Po kujt pe ha kari për Gjestin, o vlla, po flas tjetër muhabet. Rëp në pjell Gjestit, o vlla. Mos e shaj më Gjestin, më shok. Rëp në pjell, o vlla. Po mos e shaj, o burra, pse që na shkaj, ç'a të kanë bërë te ti? A më me shaj herë se bën nami, dy herë është problem. Sa i poshtë na është, e shoh Gjestin, thotë tanë me Jozin e kam rregull. Ta sula Jozin, rëp. Pa, jo. Me shaj Jozin, jo, për të sot. Rëp me shaj Jozin, a problem, ër. Fabio. E, mos e shaj. Jozin qarkullim në në motër. Aman e Joz në rehat. E më mirë sa është me shaj Gjestin as Jozin, as kërkën, për Zotin. Po Gjesti po ja qirëp më në pjell ku i ka. Jo, po thoj të ti e rrenë shplaka. Po baba, pse s'më i kryj vetë të punë, se sa sakat.